Fenomeni i dhunës në familje vijon të jetë shqetësues, pavarësisht se policia për çdo rast të denoncimit ka lëshuar urdhrat e mbrojtjes. Vetëm të mërkurën, policia e Tiranës ka regjistruar 5 raste të tilla dhune. Ankesat në policinë e Tiranës vijojnë të jenë të shpeshta, ndërsa në pjesën më të madhe të dëmtuarat janë femrat. Por nuk kanë munguar edhe denoncimet nga burrat, të cilët janë dhunuar nga gratë. Një burr nga Kavaja është viktima e radhës së gruas së tij. Të mërkurën, shtetasi me inicialet GH 37 vjeç nga lagja numër 5 e Kavajës, denoncoi ish bashkëshorten e tij me inicialet AN, me pretendimin se ajo e dhunonte psikologjikisht. Ndërkohë po të mërkurën, një burr i moshuar 80 vjeçar në Tiranë është denoncuar nga bashkëshortja e tij 74 vjeçare për ushtrim të dhunës psikologjike. Që prej fillimit të këtij viti, policia e kryeqytetit ka plotësuar mbi 400 praktika të urdhrave të mbrojtjes, të cilët janë regjistruar në gjykatën e shkallës së parë në Tiranë. Në periudhën maj-korrik, policia e kryeqytetit ka regjistruar 159 urdhra mbrojtje, në total dhe muaj-korrik ka pasur numrin më të madh të kërkesave për urdhra mbrojtje me 60 të tilla. Që prej muaj qershor, policia ka regjistruar 128 raste të dhunës në familje, ndërsa blut kanë arrestuar 51 persona të përfshirë në krimin në familje.